Shtohet numri të arrestuarve të dyshuar për lidhje me vrasit e 9 shtetasve të huaj dhe një policie gjermane nga grupi neonazist që zbulua pako më parë në Gjermani. Prokurorët gjermanë njoftuan se kishin prangosur një burr me akuzën e mbështetjes së grupit terrorist që ka kryer edhe një seri sulmesh përgjatë një dekade. Zyra e prokurorëve federal njoftoi në një deklaratë se një skuadër operacioneve speciale arrestoi një 32-vjeçar gjerman afërsi të Berlinit gjatë një aksioni mëngjesin e sejntës. Policia zhvilloi kërkime në shtëpinë e tij në Zwickau dhe në tre apartamente të tjera. Edhe vëllai i binjakut të arrestuarit është i dyshuar si pjesëtar i grupit neonazist. Personi identifikuar si Andre dyshohet se ka ndihmuar në të paktën dy raste kryerjen e krimeve nga grupi, akuzohet për nxitjen e urrëties racore dhe mbështetje të grupit ekstremist të djathtë. Ai u kishte siguruar edhe bileta tre terroristëve. Arrestimi erdhi fal flet palosjeve të shpërndara nga ajri. Pak ditë më parë në pranga përfundoi një grua dhe një tjetër mashkull pjesëtar i grupit, ndërsa dy të tjerë u gjetën të vdekur në fillim të muajit në një shtëpi të djegur në Zwickau. Atje u zbulua edhe një video që reklamonte vrasjet e 9 biznesmenëve të vegjël turqe grek, si dhe të një policeje, ndërsa kolegu i saj mbeti i plagosur.